Realisht ne kemi ndërtuar edhe me zotin Bajraktari, i cili ka një përvojë në këtë lami, edhe ajo që për ne shohim në këtë çështje ka të bëjë me faktin që si më thënë, është në tërsi janë respektuar rekomandimet që janë dhënë paraprakisht nga gjykata kushtetuese dhe nga Komisioni i Venecias. Si në përbërën e komisionit, specifikisht edhe në komisionin për zgjedhës, i cili do të bëjë zgjedhjen e anëtarëve, flasim për anëtarët jo prokurorë që do të jenë në përbërje të këshit prokurial. Ashtu si që është përcaktuar, duhet të tjetë një komision i veçantë, i cili në përbërën e ti do të ketë kryetar në kuvendet apo të deleguarën e ti, do të ketë një gjyqtar, një prokuror, po ashtu do të ketë drejtorin e agjensisë kundër korrupsionit dhe drejtorin e komisionit konsultativ. Dhe që në shikim të parë duket një komision jashtëzakonisht profesional, me gjitha të, në brëndësin e ti, len një dozë të mundësisë ndikimit nga treshja që nuk janë gjyqtarë dhe prokurorë, sepse flasim për kryetarin e kuvendit, për fatësus nga Komisioni Konsultativ pranzyrës e presidentit dhe drejturin e agjensisë dhe i cili po ashtë zhidhet nga politika. Prandaj, kjo në kuptimin e parë mund tjetë ndështëta një qështje cila do të gjejë debat, ndërsa kjo legjë në konsiderojmë ma tepër në aspektin përmbajtësor të ti, ka përcaktuar edhe disa lëshime që ne konsiderojmë që duhet të plëcuam, për shamull të kushtet për të zgjedhur anëtarën e këshillit prokurorial, edhe të anëtarët prokurorë, kur fletë për pengesat për të shuar këtë profesion, fletë për gjinin e gjakut, respektivisht, sepse janë disa gjini në kuptimin ligjor, dhe aty nuk e përcaktojnë në shkallën deri në pafundësi, në vit të drejtë flasim. Dërsa në vit të rëthërt dhe gjinit kryeqësisë përcaktojnë deri në shkallën e dytë, e që në secilin variant tjetër dhe në cilin do parem normal, gjinia e gjakut në vit të drejtë duhet të jetë në pafundësi të shkallëve të saj, për shkak lidhjes direkte që ndërtohet gjyshi baba, djali, nipet e tjera, dhe që kjo do duhet të përcaktoj. Po ashtu, kë projekt legjë ka përcaktuar edhe tek problematikat, për shkak flasim për nenin 9.3, i cili në kuvend kërkon shumicën e thjesht për votimin e anëtarëve jo prokurorë. E që do duhet të analizoj për shkak të rëndësisë së jashtëzakonshme që ka sistemi prokurial respektive përbërja e këshillit prokurial. Por, nëse bëhet me formë tjetër, mos e komplikon shumë punën më pas, zë qëfqejtë e jesë.